Grupi I qytetarëve protestues shkuan sot në mëngjes në dyert e prokurorisë speciale me një pyetje të thjeshtë. Kë e emëroi Adem Grabovci të martën kur e vizitoi këtë ndërtesë për të marrë në pyetje për aferën e fundit të përgjimeve. Ditën që u marr në pyetje nga tre prokuror, Grabovci duke dal nga ndërtesa e prokurorisë u tall me organin e akuzës, duke thënë se kishte ardhur për të bërë disa emërime në këtë institucion. Saranda Sulejmani nga Levizja Protestoj e nisur pas klasjes së aferës, tha se deklaratat e fundit të deputetit Adem Grabovcit hapin dyshime të reja. Ne duam të dim nga prokuroria Drita Hajdari, prokurori Eles Gjakaj dhe Lyrtitim Sulejmani, se për çfarë kishte fjalën Grabovci. Më konkretisht, dëshirojmë që prokuroria e shtetit të hapë hetime për këtë deklaratë dhe t'i marrim në pyetje Grabovcin dhe prokurorët që mund të jenë dëshmitarë për ndonjë emërime. Thjesht ne duam përgjigje.